C'è verissimo, ecco il ministro Albin Kurti si pas grupit per studime politiche e giuridiche caratterizzohet me vendime të shpejta e zgjidhja faqshkurta. Aktualisht, qasja dhe politika cilat janë propozuar e shfaqin një tendencë të qeverisë që ka preferencë për zgjidhja faqshkurta, duke shkaktuar munges të qëndrueshmërisë dhe duke privilegjuar ose duke preferuar politikat cilat janë momentale dhe cilat neglizhojnë synimet afatgjata të zhvillimit vendit dhe rrjedhimisht edhe orientimin e Kosovës për antarësim bashkimin evropian. Analiza e vlerëson pozitivisht punën e qeverisë në afrimin e Kosovës me Këshillin e Evropës, por sipas GLPS, qeveria Kurti dështoi në sjelljen e njohjeve të reja dhe avancimin e raporteve me 5 vendet mosnjohëse të Bashkimit Evropian. Organizata përmend nevojën për reformatimin e qeverisë, mungesën e publikimit të raporteve vjetore të punës, si dhe ndërhyrjet në punën e gjyqësorit. Nga 16 institucione sa janë gjithsej, përfshirë këtu 15 ministri dhe zyren e kryeministrit të Kosovës, vetëm 4 prej tyre udhëhiqen nga sekretar me mandat të rregull. Natyrisht, ky fenomen vazhdon të dëmtojë seriozisht funksionimin e administratës publike në Kosovë. Grupi për studime juridike dhe politike vlerëson hapat që ka bërë qeveria për të parandaluar krimin e organizuar në veri të vendit.